tu. Mund ta bësh kërkesën në vende të tjera. Hm? Mund ta bësh kërkesën në vende të tjera. Çfarë kërkesa? Këtë që sa po mbërem unë. Po ti çka më thua? Si përballoj gjithën. Po ti çka më thua? Ti si përballon? O çka përballon ti këto si asgjë? Të tak ka mund sigurt të këtë. Po shpuna që ti çka më përdore ajo? Sa të tjera të di që mund më ngjen ai. Gjelin sot ja? Po. Ti të në di që dalë dhe në fund, dhe në skej. Kur e marrë një punë për sipër, ashtu e që dhe në fund. Allah të shumë. Që se janë femra, vazhdo ti, që se janë mishë, vazhdo ti. Sa më ka me dona, sot më shumë. Musafir të respektojnë që se sejnë, në barabartë. Ke ku shke, Musafir e Musafir, jo, dhe që të kuptonë. Po kur të në bëmë bajatë. Me shkujti me te. Ke qef me mërë me shkujti, a? Jemi njësaj. Vërtet? Jemi me shkujti. Qef? Si? Ki qef? Po femra si provokoj dat. Halal, qo? Ti li ty. Ti e baba. A të dimi provoko. Unë respektoj si Musafir. Inderaj, ma shumë jo. Pse unë si respektoj? A ishi kemi jatë, pa? A ishi kemi jatë që e kënë te? Njësaj. A të kësha lukëta. Të kësha lukëta. Kam qënë, po kërë të kam pa ty, pasaj. Kam marrë shumë nga te. Vërtet? Që ke morë ka? Shikimet. Shikimet? E mi jam? Se kam seksi shikimet? Shumë. Falemderit. Unë i kam provoku se si kam seksi. Pa, ndo më thonë si pas ke morë, pipi, unë pimi me jo. Pa, pa ka shumë, se u ka e zbëmi datë. Pa, ka shumë. Gjithë se cilin stilin e vetë. Shumë mirë. Na, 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 na. Që shka jam? Rotullo me gishtë. Rotullo me gisht, hen këtan, hen atan, rotullo me gisht, më thash. Rotullo me gisht, rotullo. Her në atan, her këtan. Pejgam, ndes një ka një cigarë, se do të më qëtë. Do me pi cigarë, mirë më njësë. Hajde përgjë. Që t'ju një qikë? Ullu këtë. Ullu këtë. E dy shotë cëllit, e vun sot këtë? Po, e vun. Me fundit e aqë. Ka me Luis të. Qa e vurën? Së në gjove? A, ke që në flejtë. Që e gjë që gjove ka qërë të ka dërinë të? Ka rëndë një bombë në bashkëllion. Së gjove ka qërë të? Që të sove, Katarin, ti? A, u me ngrinë e rëtë pasë. Espanjolë.